ankimimin e demokratëve. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vendosur të shprehet të martën për ankesat e Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike për parregullsitë e pretenduara në procesin e numërimit për Bashkinë e Tiranës. Pas kërkesës së demokratëve KQZ vendosi të marrë në shqyrtim edhe një herë të gjithë proces verbalet dhe librin e protokollit për 11 KZ-zote kryeqytetit, ndërsa PS-s që kërkon shpallin e pavlefshme të tabelës së rezultatit të njësisë 5 dhe të gjithë Tiranës, KQZ vendosi t'i vërë në dispozicion të gjitha materialet të kërkuara. Në fillim të mbledhjes, Partia Socialiste kërkoi pezullimin e shqyrtimit të ankimimit në KQZ, pasi sipas tyre tashmë kjo çështje po shqyrtohet nga kolegji zgjedhor. Është në të mirën e punës të vendimarrjes së KQZ-s që të pritet përfundimi i shqyrtimit të këtij ankimimi në kolegjin zgjedhor dhe mandje të operohet me çështjet që kemi në gjykim. Kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Arben Ristani akuzoi Partinë Socialiste se po përpiqet të pengoj punën e këtij institucioni. Është një lojë